Zoti e do gjithë secilin nga ne individualisht. Ai ka një plan për jetën tonë. Do të na shoqërojë përmes atij plani, do siguroj gjithçka që na duhet. Do të ketë vështirësi, mundime, dhimbje, vuajtje dhe humbje, dhe të gjithë këtë Zoti do ta kthejë për të mirën tonë, nëse ne e dallojmë burimin e saj. Katër dekada më parë, ne filluam shërbesën prekja për t'i drejtuar njerëzit në mbar botën në një marrëdhënie më të thellë me Jezus Krishtin. Për gjatë viteve, ne kemi parë madhështinë e Perëndisë, dashurinë dhe bekimin e tij në mënyrë aq të mahnitshme, sa duam që të gjithë ta njohin atë. Ndaj le të hapim fjalën e Perëndisë dhe ta kërkojmë atë së bashku. Sot në programin prekja ftojmë të ndiqni. Udha e gurt drejt vullnetit të Perëndisë. Një nga temat më të rëndësishme në Bibël është vullneti Perëndisë. Dhe jo besimtarët tallen disi me këtë ide dhe shpeshherë ata ignorojnë atë. Por e vërteta është që për çdo ditë ne ose jetojmë brenda vullnetit të Zotit ose jashtë tij. Është një zgjedhje që ne bëjmë. Është një zgjedhje që ne bëjmë në bazë të vendimeve që kemi marrë në jetë dhe përballemi me shumë prej tyre. Pra kur ju mendoni për vullnetin e Zotit për jetën tuaj, ju mendoni për mënyrën se si e zbuloni vullnetin e tij. Çfarë bëni për ta kuptuar se cili është vullneti i tij? A i bindeni atij apo jo? Apo thjesht mendoni për të? E mendoni pse e fusni veten në të lashën ndonjëherë? Ju mendoni e po sikur të mendoja për këtë ose atë? Është temë shumë e rëndësishme. Pra, titulli që dua t'i vë këtij mesazhi është ky që kam menduar: Udha e gurt drejt vullnetit të Zotit, sepse nuk është as pak e lehtë. Dhe ka gur pengese për gjatë rrugës nëse nuk jemi të kujdesshëm. Dhe ajo që dua të bëja është që thjesht dua t'ju tregoj pengesat dhe t'ju lë të bëni vetes këtë pyetje. A është ky arsye pse s'po kërkoj vullnetin e Zotit për jetën time? Mos vallë kam neglizhuar aspektet më të rëndësishme të jetës sime? Pra, kam disa pika dhe shpresoj që t'i mbani shënim të gjitha. Dhe kështu unë dua që të filloj me pikën e parë. Një nga udhët e gurta është thjesht kjo, është vullneti i vetes. Ne duam të na veje jona. Është një çështje krenarie dhe egoizmi nga ana jon. Ne s'duam ta pyesim Zotin për shumë gjëra, duam ta bëjmë diçka dhe më pas kërkojmë që Zoti ta bekojë, po Perëndia nuk vepron në këtë mënyrë. Dhe njerëzit thonë, askush nuk mund të më thotë si ta jetoj jetën time. Ky është një qëndrim i pamend, sepse askush nga ne, as edhe një nga ne nuk është aq i Zotit në vetvete, sa të jetoj jashtë vullnetit të Zotit për jetën e vetë. Askund në Bibel nuk na thuhet se është një udhë drejt, por është një udhë gurt. E të mendosh që ka shumë gur pengese për të bërë vullnetin e Perëndis. Ju përballeni me to në punë, përballeni në shtëpi dhe shiheni jetën tuaj dhe mendoni, sa herë keni dalë jashtë vullnetit të Zotit? Sa herë keni humbur vullnetin e Perëndis për jetën tuaj? Pra është një udhë gurt. Dhe unë thjesht dua të përmend disa nga ata gur dhe i pari është vullneti vetes. I dyti është ky ndikimi i njerëzve të tjerë. Njerëzit e tjerë janë të shpejtë për t'ju thënë si ta jetoni jetën tuaj, si të merrni vendime, çfarë vendime duhet të merrni, si t'i shpenzoni paratë, me këtë martoheni, si t'i rrisni fëmijët, ata mund t'ju japin gjithfarë arsyesh se si ta jetoni jetën tuaj. Por e vërteta është kjo. Shpesh herë ju dëgjoni zërat e gabuar, sepse Perëndia është i gatshëm t'ju tregoj juve atë që duhet të dini në çdo fushë të jetës suaj nëse doni ta dëgjoni. Ata duan ta vënë opinionin e tyre mbi opinionin e Perëndis dhe thonë, e po dëgjoj kur dikush ju thotë, po të ishe në vendin tënd, më dëgjoni këtu. Ata nuk janë në vendin tuaj, s'mund të jenë ju, ata se din planin e Zotit për jetën tuaj dhe se din se çfarë Zoti ka më njëan për ju. Ata mendojnë se ajo që po ndodh në jetën tuaj është e tmerrshme, por Zoti mendon se është përsosmërisht koha për atë. Guri i tretë i pengesës është padituria ndaj parimeve të Zotit. Natyrisht që nuk mund të esni në vullnetin e Zotit nëse nuk i njeni parimet e tij. Ndaj po përmend disa prej tyre. Për shembull, një nga ato parime të rëndësishme për të ecur në vullnetin e Zotit është mësuarit, dëgjoni, mësoni të prisni në Zotin. Koha e Perëndisë është një çështje thelbësore për të jetuar jetën e krishterë. Dhe parimi i dytë është ky: të mësosh të besosh Perëndis, t'ia lësh atij të gjitha pasojat, gjë që është një ide e huaj për botën. Çdo të thotë të besosh Zotit dhe t'ia lësh atij të gjitha pasojat. Kjo është domethënia e besimit. Ne ecim në një rrugë të vështirë ndonjëherë,
Vullneti i Perëndisë nuk është premtuar kurrë si i lehtë dhe ne do përballemi me pengesa në jetë, por duhet vazhdojmë të lëvizim në drejtimin e bindjes ndaj tij. Dhe më pas, një nga ato parime është që Perëndia do t'i plotësojë të gjitha nevojat. Shumica nuk e besojnë këtë. Ata mendojnë se duhet t'i plotësojnë vetë. Jo, Perëndia do t'i plotësojë të gjitha nevojat tona, që kur të ecim në vullnetin e tij të kemi gjithçka që ne kemi nevojë. Dhe më pas, mendoni pak për këtë gjë. Për të ecur në vullnetin e Zotit duhet t'i hidhni hapat një nga një. Kur futeni në makinë natën dhe filloni të udhëtoni, ju i ndizni dritat. Dhe mund të shkoni aq larg sa ato drita do të ndryçojnë. Më dëgjoni këtu. Vullneti i Zotit nuk do t'ju tregojë të gjithë tablonin e suaj. Ai do të kërkojë që të gjithë ne t'i hedhim hapat një nga një, duke besuar atij, duke u bindur dhe duke besuar, dëgjoni, duke besuar që ajo që nuk mund të shohë në kthesë, Perëndia e ka parë tashmë, dhe ai do të më kalojë atje në kohën e duhur. Shumë e rëndësishme të ruajm kohën e vullnetit të Zotit në jetën tonë. Pastaj, një nga pengeset e tjera është mëkati i vullnetshëm dhe i vetëdijshëm në jetën tonë. Tani do t'ju duhet që t'i mbani shënim këto katër gjëra sepse pikërisht për këtë bëhet fjalë këtu. Së pari, mëkati i mbyll veshët tanë ndaj zërit të Zotit. Kur ju zgjidhni të mos i bindeni Zotit, ju se dëgjoni më qartë zërin e tij, ashtu siç Zoti dëshiron t'ju tregojë dhe t'i flasë zemrës suaj. Fakti i dytë këtu është që mëkati verbon sytan ndaj vizionit të Perëndisë. Nëse njohim vullnetin e Zotit, mëkati i vetëdijshëm në jetën tonë i verbon syt ndaj vizionit të Zotit për atë që ai ka më njanë për ne, dhe kështu s'do jeni të lumtur në jetën tuaj nëse nuk dini se për ku jeni nisur. Më pas pika e tretë është që mëkati do t'i ngurcojë zemrat tona ndaj pranisë së Zotit. Mosbindja ndaj Zotit gjithnjë e ngurcon zemrën tonë. Dhe kjo është arsyeja pse njerëzit pengojnë gjatë rrugës, sepse ata e lejojnë mëkatin në jetën e tyre që është një shpërqendrim. Dhe më e mira e Perëndisë është përpara tyre. Ata largohen nga shtegu sepse e lejojnë mëkatin në jetën e tyre dhe më pas shumë herë kam dëgjuar njerëzit të thonë: "E po, unë thjesht nuk e kuptoj pse Perëndia më trajton në mënyrën se si më trajton." Jo, ka të bëjë me mënyrën si e trajtoni ju atë. Ju s'po e dëgjoni atë, nuk po i bindeni atij dhe gjërat nuk po funksionojnë për ju. S'ka asnjë premtim në fjalën e Zotit që thot se ai do të bekojë mëkatin tuaj, mosbindjen dhe indiferencën tuaj. Jeta nuk ecën atë drejtim. Dhe më pas mëkati damkos ndërgjegjen tonë ndaj fjalës së tij. Kur njerëzit thon, unë e kam lexuar fjalën e tij, kjo për mua nuk ka asnjë domethënie, kjo sepse ju po jetoni në mosbindje ndaj tij. Ju nuk po e dëgjoni atë, ju e keni ndarë mendjen dhe zemrën tuaj. Dhe kur ju mendoni për këtë, çdo gjë që çfarë që i mbyll veshët e mi, i verbon sytë e mi, e ngurcon zemrën time dhe e damkos ndërgjegjen time, atëherë jam në telashe. Dhe kur ju jeni jashtë vullnetit të tij, ja se çfarë ndodh. Ju filloni të ndjeni që diçka nuk shkon siç duhet. Ju pyesni pse, mos shihni asgjë kundi shihni brenda zemrës suaj për të parë se çfarë po ndodh në jetën tuaj. A dëshiroj me të vërtetë që unë ta di dhe të eci në vullnetin e Zotit? Dhe patjetër, një nga ato pengesa përgjatë rrugës është dyshimi. Sepse të jetosh jetën e krishterë nuk është e lehtë. Është e lehtë të dyshosh. Dhe kur ne dyshojmë te Perëndia, çfarë ndodh? Ne marrim vendime të gabuara. Pra, nëse unë dyshoj tek ai, për çfarë po dyshoj? Unë po dyshoj, le të mendoj për këtë, le të analizojmë për një çast. Nëse po dyshoj tek ai, çfarë po dyshoj? Po dyshoj që Perëndia ka një vullnet për mua personalisht. E pa, ai mund të ketë një vullnet të përgjithshëm, por jo për mua. Po, ai e ka. Po dyshoj që ai do të ma bëjë të njohur vullnetin e tij? Jo. E po, pse duhet të ma bëjë të njohur mua personalisht atë vullnet? Sepse ai më do mua. Më pas ne dyshojmë atë që po dëgjojmë nga Perëndia. S'duhet të jem duke dëgjuar nga ai sepse kjo tingëllon shumë e mirë. Ka pasur njerëz që e kanë thënë këtë. Pra dyshojmë tek ai. Dyshojmë se mund ta bëjmë atë që ai kërkon nga ne. Dhe shpesh herë, kjo është pika kur njerëzit dalin jashtë vullnetit të tij. Perëndia kërkon diçka nga ju dhe për shkak se dyshoni se ai do t'ju nxjisë ta bëni atë gjë, ju dilni nga vullneti i tij, kaloni përpara tij ose pas tij. Gjërat shkojnë mirë dhe ju thoni: "Ja, unë i besova Zotit, por nuk funksionoi." Jo, ju si besuat Zotit, nuk ju bindet atij. Nuk ishit në programin e tij. Po të mendoni për këtë çdo mëngjes që ju çoheni, çdo ditë është ndryshe. Por si ndjekës të Jezusit, çdo ditë është ndryshe, përveç se një gjë. Ne kemi atë gjatë gjithë ditës. Të na udhëzoj, të na tregoj ne rrugën, të na drejtoj tek ata gur pengese përgjatë rrugës. Është një udhë e gurtë. Ka shumë vështirësi kur ecën dhe kur jeton në vullnetin e Zotit në jetën tënde.
Ne dyshojmë se mund ta bëjmë atë që ai kërkon, dhe mbani mend kur Perëndia shkoi te Gideoni për t'i thënë se çfarë duhet bënte, ai tha: "Kush jam unë?" Ja keni thënë ndonjëherë Zotit? Ndonjëherë kur Perëndia bën një premtim, duke qenë se ne i gjykojmë gjërat nga mënyra se si e shohim veten, ne themi: "Zot nuk mund ta bëj kurrë këtë." Nuk mund të predikoj kur, ose nuk mund të këndoj kur, nuk mund të përmbush kur këtë pozicion në punën time, nuk mund të bëj kur këtë. Kë jeni duke dëgjuar ju? Nuk po dëgjoni Perëndin, ju po dëgjoni dëshirat e djallit që ju bëjnë të dyshoni atë që shpesh është pjesa më e bukur e vullnetit të Perëndis. Ai ka diçka për ju në të ardhmen që nuk mund ta mësoni. Ju smendoni se e meritoni. Prandaj jepni gjithfarë justifikimesh për të mos ju bindur Zotit. Ne dyshojmë tek ai sepse nuk i kemi faktet. Faktet janë që Zoti e do gjithë se cilin nga ne individualisht. Ai ka një plan për jetën tonë. Do të na shoqërojë përmes atij planit, do sigurojë gjithçka që na duhet. Do të ketë vështirësi, mundime, dhimbje, vuajtje dhe humbje. Dhe të gjithë këtë Zoti do ta kthejë për të mirën tonë, nëse ne e dallojmë burimin e saj. Të gjitha vështirësitë, mundimet dhe sprovat nuk vijnë nga djalli. Zoti i lejon ato në jetën tonë për çfarë? Për të na rritur ne. Për të na maturuar në fusha ku nuk jemi të maturuar. Dhe ndonjëherë njerëzit e pranojnë Zotin Jezus Krisht si shpëtimtarin e tyre, dhe më pas vijnë vështirësi të mëdha në jetën e tyre. Tani më dëgjoni këtu. Ato vështirësi ai i lejon në jetën tonë me qëllim që çfarë? Të na formojnë, të na ndreqin, të na japin formë, të na ndryshojnë, të heqin gjëra në jetën tonë që nuk duhet jenë aty. Dhe shpesh herë ne themi: "E po Zoti nuk më do mua." Në të vërtetë nuk funksionon sepse shiko çfarë po ndodh. Vini re apostullin Paul, vini re të gjithë personazhet kryesore të shkrimit. Mendoni për vështirësitë që kaluan ata. Dhe të gjitha Zoti i përdori për çfarë? Për të përmbushur qëllimin e tij dhe për të formuar e bërë burra dhe gra të perëndishëm. Dhe mos harroni që ky është qëllimi i Perëndis. Qëllimi i Zotit nuk është t'ju kënaq. Qëllimi i Zotit nuk është që të na jap gjithçka që ne duam. Qëllimi i Zotit është të na transformojë në shëmbëllimin e Jezus Krishtit. Pra, kur ju keni dyshime, dyshimi zakonisht na çon në drejtimin e gabuar. Pra bëjni vetes këtë pyetje: paraj sa e njihni jetën tuaj, apo jetoni një jetë me bindje ndaj Jezus Krishtit? Ju keni një punë që ai ju ka dhënë? Jeni veshur si një besimtar? Shpenzoni paratë si një besimtar? E fjalë të tjera. Qëllimi juaj është të ndiqni drejtimin e Zotit në jetën tuaj. A mund të thoni: aq sa e njoh zemrën time, apo jetoj unë një jetë duke besuar që Perëndia do të më drejtojë në çdo hap të ecësimit? Ai kërkon, ai dëshiron, ai ka planifikuar, dhe rezultati i jetës suaj është rezultati i asaj nëse e ndjekim Zotin ose jo. Nuk është as pak e lehtë, sepse ka shumë pengesa dhe kjo është ajo që unë përbëj, po i listoj këto, dhe një prej tyre është pikërisht kjo, ndjesia e të qenit i pavlerë, si Gideoni, Shini dhe Mojsiun, kur Zoti shkoi te Mojsiu dhe Mojsiu e dëgjoi atë që Perëndia i tha se donte që të bënte, ai i tha: "Jo unë s'mund të flas, s'mund ta bëj këtë, s'mund ta bëj atë." Dhe pyes veten sa nga shërbëtorët e tij janë larguar nga vullneti i Zotit herët në jetë sepse i kanë thënë Zotit s'mund të flasin, s'mund të këndojnë, s'mund ta bëjnë këtë, s'mund ta bëjnë atë, s'mund ta bënin atë punë. Dëgjoni, mos e nënvlerësoni, më dëgjoni me kujdes. Mos e nënvlerësoni atë që ai mendon se ju mund të bëni sepse ai është atje t'ju ndihmojë. T'ju ndihmojë të bëheni personin që ai do që të jeni. Ndaj mos merrni vendime bazuar te mendimi tuaj. Merrni vendime bazuar te ajo që Perëndia ju ka thirrur të bëni. Ai do të bëjë atë që ai e di se është më e mira për ju. Do të siguroj gjithçka që keni nevojë për të përmbushur vullnetin e tij për jetën tuaj. Nuk thash që do të jetë rrugë e lehtë. Dhe shumë njerëz tërhiqen. Tani ajo që dua të them është që ata kthehen sërish në mëkat. Ata tërhiqen në mëkat dhe nuk ka të bëjë me tërheqjen, por ka të bëjë me zgjedhjen për të marrë vendimin që të bëjnë atë që bëjnë për secilës Perëndia i shliroi, pasi ne nuk mendojmë se mund të jemi personi që Perëndia dëshiron të jemi. Por mbani mend këtë gjë. Nuk ka asnjë vend në Bibël ku Perëndia thot në fjalën e tij që nëse një nga bijtë e tij mëkaton, atëherë ka marrë fund. Kaq është, jo. Pse thaj, po ti rrëfej mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë na i fal mëkatet dhe të na pastrojë nga çdo pavullsi gjatë gjithë ecjes së krishterë. Ne do të bëjmë gabime dhe me raste do të mëkatojmë. Dhe Perëndia na ka dhënë sigurinë që ai nuk do të na nxjerr kurr jashtë me që nuk i bindemi atij, me që gabojmë diku gjatë rrugëtimit tonë. Nuk kemi dhe aq të fortë, dhe dikush mund të jetë ndonjëherë,
por ne bëjmë gabime, zgjedhim të mos i bindemi Zotit, ne i paguajmë pasojat, çfarë bëjmë ne? Largohemi? Jo. Sinqerisht dhe me ndershmëri i kërkojmë Zotit të na falë dhe presim që ai të na japë urtësi, udhëzim, drejtim dhe një paralajmërim në zemrën tonë për ta shmangur atë mëkat. Zoti është në anën tonë për të na nxitur ne të bëhemi personin që ai do që të bëhemi. Dhe më dëgjoni këtu. Ju thoni ta zëm se unë më katoj rënd. Nuk e di çfarë doni të thoni me rënd, por mund të mendoj për disa gjëra. Ndaj më lejoni të them këtë. Nuk mund të më katoni aq rënd sa Zoti të mos ju rifitoj. Por mund të më katoni aq rënd sa nuk do të doni ta kishit bër. Sepse Perëndia ka një dorë korrigjuese. Më dëgjoni. A e dini se çfarë po bën ai? Ai ju do duke ju kthyer te vullneti i tij. Ai nuk do t'ju nxjerr jashtë që ju gaboni diku përgjatë rrugës tuaj. Dhe më pas sigurisht, një nga justifikimet që ne japim është se jemi të zënë. E di, kam qenë aq i zënë sa nuk kam pasur kohë të vi në kish. E po unë jam i zënë sa nuk kam kohë ta lexoj Biblën. Unë jam aq i zënë sa thjesht them dy fjalë para se të flë. Një lutje kot në ajër. Të qeni të zënë është një mjet i djallit. Të gjithë mund të themi se jemi të zënë si justifikim për mëkatin tonë, sepse më dëgjoni këtu. Ne jetojmë në një botë. Dëgjoni, ne jetojmë në një botë që është në armiqësi me atë që ne jemi dhe llojin e jetës që ne po jetojmë. Ne kemi një botë që është në armiqësi me atë që ne jemi. Dhe unë takoj njerëz që çdo të diel, të themi çdo të diel, edhe nga vende të tjera të botës, dhe është shumë interesante gjërat që ata kalojnë, vuajtjet që kalojnë me raste kur janë të gatshëm të ndajnë, vështirësitë dhe mundimet janë të vërteta ngado. Por me që janë të vërteta nuk do të thotë se të dorëzohen. Zdo thot që të them, e po e di, unë thjesht nuk e di nëse du t'ja dalë mbana ose jo, po du t'ja dilni. Ju mund t'ja dilni nëse thjesht, mbështeteni tek Zoti. Jeta e krishterë nuk është e lehtë, por një gjë është e sigurt. Ajo ka një fund përjetësisht madhështor. Zoti do na çojë në parajsë, dhe ai do t'na bekojë për të gjithë përjetësinë, për besnikërinë tonë, për qëndrimin dhe për përkushtimin tonë. Sepse gjithë se cili nga ne është një dritë e gjallë, një dëshmi për atë që ai është. Dhe shumë natyrshëm, ne do të bëjmë gabime. Natyrshëm do të ketë raste në jetën tonë kur do të bëjmë atë që dimë se nuk është më e mira për ne, por ka edhe një çmim për të paguar. Dhe kështu, një nga gjërat më të rëndësishme që bëjmë është që ta kalojmë kohën me të. Mund të jetë një kohë e shkurtër ose një kohë e gjatë, por të gjithë ne kemi nevojë për atë marrëdhënie. Duhet kohë, më dëgjoni, duhet kohë për të qenë një njeri përëndishëm. Duhet kohë për të ecur me Zotin. Duhet kohë për të ndjekur vullnetin e tij. Por, është një udhë gurt. Dhe nëse po prisni që të bëhet e lehtë, mund t'ju them këtë gjë. Nuk do të bëhet e lehtë. Disa gjëra s'mund të jenë aq të vështira sa të tjerëve, por s'do ketë kurrë një kohë në jetën tuaj, kur të jetuaret e një jete të përëndishme do t'jetë e lehtë dhe ju thjesht mund të relaksoheni. Në të kundërt nuk do t'i bindeni Perëndisë. Perëndia na ka dhënë një jetë, ai na ka dhënë një jetë madhështore, ai na ka dhënë frymën e shenjtë për të banuar në ne, për të ecur me ne çdo ditë dhe për të përballur me rrethanat që ne përballemi. Mbani mend këtë. Ju mund të ndiheni sikur jeni vetëm, por si jeni vetëm. Ju mund të ndiheni të vetmuar, por si jeni të vetmuar. Dhe kur vini re jetën tuaj për shembull dhe mendoni, e po çfarë kam humbur? Bëjeni vetes pyetjen. Mos po humbisni kohën e çmuar që ai kërkon të kalojë me ju për t'ju dhënë ngushëllim, forcë, urtësi, udhëzim, drejtim, mbështetje, ndihmë, paralajmërim për jetën, i tillë është ai. Jeta e krishterë nuk është e lehtë, është një udhë e gurtë. Por të paturit e frymës së shenjtë për të na nxitur, prania e Perëndisë në jetën tonë dhe gjithë premtimet e fjalës së Perëndisë. Dhe ky libër, vet fjala e Zotit, e bën jetën e krishterë më të mirën e mundshme, pavarësisht se çfarë ndodh për rreth nesh. Ku do ta vendosni ju veten tuaj në jetën e krishterë? A do thoshit se po jetoni në vullnetin e tij, që me të vërtetë dhe sinqeritet po përpiqeni të esni çdo ditë në vullnetin e tij për jetën tuaj? Apo e gjeni veten duke u ankuar dhe rënkuar dhe psherë të tjerë dhe menduar, e po e di çfarë? Çfarë mungon në jetën e krishterë? Asgjë nuk mungon në jetën e krishterë. Zakonisht ju mund ta gjeni origjinën e kësaj gjëje. Kur ka qenë hera e fundit që jeni ulur dhe keni lexuar fjalën e Zotit, që i keni kërkuar Zotit të flasë zemrës suaj, t'ju tregoj vullnetin e tij për ju. Ju thoni, po unë nuk di nga të shkoj.
është mahnitse. Kur ju nuk dini nga të shkoni, dhe shkoni diku, kur shini poshtë, gjeni emrin tuaj të shkruar atje. Zoti e di se çfarë duhet të lexoni. Ai e di se kur duhet ta lexoni dhe e di saktësisht se çfarë duhet për ta inkurajuar zemrën tuaj. Dhaj bëjni vetes këtë pyetje. Apo kënaqeni me jetën tuaj të krishterë, nuk po them që po mendoni se gjithçka është e përsosur, por a ndjeni sikur po rriteni? Më pas mendoj për tre gjëra që them se njerëzit kanë frikë se mos u mbasin jetën e krishterë. Pikë së pari, ata kanë frikë nga ajo që Zoti mund të kërkojë. Dhe kështu ata mendojnë, po e di, Perëndia mund të më thrasë për të qenë misionar. Mos u shqetësoni për këtë gjë. Perëndia mund të më thrasë për të bërë këtë ose atë. Jo, më dëgjoni. Njati dashur do t'ju kërkojë më dëgjoni këtu, vetëm atë që ai e di se ju jeni në gjendje ta bëni me ndihmën e tij, forcën e tij dhe urtësinë e tij. Nuk ju kërkon kurrë më shumë nga sa ai është i gatshëm t'ju nxjisë që të bëni. Së dyti, frikë nga dështimi. Ju thoni, po s'mund ta jetoj jetën e krishterë. Ne nuk mund ta jetojmë vetë jetën e krishterë. Të gjithë dështojmë me raste, ne i kërkojmë Zotit të na falë dhe bëjmë përpara, por ne se marrim për të mirëqenë këtë dhe nuk bëjmë marrëzi, apo të ikim kuturu. Nëse ai thotë, po ti rrëfejmë mëkatet tona, kjo do thotë që nëse bim dakord me të për to, po ti rrëfejmë mëkatet tona, ai është besnik dhe i drejtë të na falë mëkatet dhe të na pastrojë ne nga çdo pausi, do të na vendosë në rrugën e jetës së krishterë dhe do të na lëvizë. Ju nuk jetoni në pislëkun dhe batakun e mosbindjes së mëkatit, ju kërkoni Zotit që t'ju falë dhe t'ju bëjë të vazhdoni. Nuk ka asnjë shenjtor të pamëkat. Ne jemi të gjithë të ndotur sepse dëgjoni. Rruga për të jetuar në vullnetin e Perëndisë është një rrugë e vështirë dhe ne do të pengohemi nëse nuk mbështetemi te Zoti ynë qellor. Nëse nuk e dëgjojmë atë, nuk mbështetemi te fryma e shenjtë. Dhe kështu ne themi, po unë kam frikë nga ajo që Perëndia mund të më kërkojë. Po mirë, më dëgjoni. Shumë gjëra që do të kërkojë nga ju nuk mund t'i bëni pa të. Por fryma e shenjtë erdhi në jetën tuaj dhe ju volosi si bijë të Perëndis kur u shpëtuat. Prandaj ju, më dëgjoni këtu. Kjo është fryma e Perëndis që banon në ju për t'ju nxitur ju të bëni çfarë do dhe gjithçka që Perëndia ju kërkon juve. Kjo është siguria e perëndishme e Zotit. Pra nëse ne dështojmë, nuk është pjesë e tij. Dhe ai e di kur dështojmë ne është atje për të na falur dhe kështu ne kemi frikë nga ajo që për shembull Perëndia mund të na kërkojë, kemi frikë nga dështimi, më pas një nga gjërat që kemi frikë është kritika. Sa shumë herë nuk i jeni bindur Perëndis sepse ju keni pasur frikë nga ajo që dikush mund t'ju thoshte juve për jetën. Është befasuese se si të krishterët mund të kenë frikë nga kritika e njerëzve të tjerë. Dëgjoni këtu, nëse bëni një jetë perëndishme, do të kritikoheni. Nëse bëni një jetë të perëndishme dhe i bindeni Zotit, dhe përpiqeni të ecni në rrugën dhe vullnetin e tij, atëherë do të bekoni me çfarëdo lloj kushti. Perëndia është në anën tuaj, duke jetuar në ju. Dhe dëgjoni këtu, Perëndia do vetëm t'ju ndihmojë, t'ju nxjisë juve, t'ju pajisë juve, t'ju jap forcën, urtësinë dhe drejtimin që ju duhet juve për një jetë perëndishme, sepse të gjithë ne shkëlqejmë më shumë kur bëjmë një jetë perëndishme. Ndaj më lejoni t'ju bëj një pyetje të thjeshtë. Dërsa shihni jetën tuaj, ajo nuk është puna e askujt, por e juaj. Askush tjetër nuk mund t'ju alexojë mendjen në këtë ditë. A do të thoshit ju se ju po esni në vullnetin e Zotit për jetën tuaj? Tani unë nuk thash se nuk do të mëkatoni, nuk thash se nuk do të dështoni kurrë, nuk thash se nuk do të bëni kurrë gabime, unë nuk thash se duhet të, me fjalë të tjera, a besoni pra aq sa e njihni jetën tuaj? Se po esni në vullnetin e Zotit, jo në të kaluarën, jo ajo që do të bëni, por a besoni që me aq mirë sa e njihni jetën tuaj, ju po esni në vullnetin e tij? Do të ketë raste në jetën tuaj kur do të jetë më e lehtë se në raste të tjera që të jeni të bindur. Do të ketë raste kur do të jetë shumë e vështirë për ju të jeni të bindur ndaj Perëndis për shkak të rrethanave në të cilat ju ndodheni, që mbase nuk i shkaktuat ju, por dikush tjetër. Vendi më i sigurt ku mund të ndodheni është në qendër të vullnetit të Zotit. Asnjë tjetër s'u mund t'ju vendos atje përveç se ju. Ju thoni si mund ta bëj këtë? Kërkojeni Zotit t'ju falë mëkatin tuaj. Dhe i thoni atij me aq sa e njihni zemrën tuaj Zot, unë dua që ta drejtosh ti jetën time, ta udhëheqësh ti, të më tregosh rrugën. Dhe Zot me ndihmën, forcën dhe fuqinë e frymës së shenjtë, do të bëj më të mirën për të të ndjekur. S'mund t'i premtoni kurrë atij që nuk do të mëkatoni.
Së mund të premtoni ati për sosmëri, së mund të premtoni që do të bëni vetëm të drejtën, por ju mund të thoni Zot, ja jeta ime. Kjo është dëshira e zemrës ime, dhe unë do t'i besoj frymës së shenjtë që ti vendose në mua dhe më premtove fuqinë dhe forcën për të qeni bindur ndaj teje. A është kjo lutja juaj? O Atë, ne të falenderojmë e të falenderojmë për hirin. Të falenderojmë që ti e kupton se cilët jemi, ku jemi dhe pse jemi aty ku jemi. Të falenderoj për gatishmërinë tënde për të hyrë në jetën tonë në çdo pikë. Na e fal mëkatin tonë. Na pastrone, na ngri sërish në lart dhe na lëvizne në qendër të vullnetit tënd. Unë lutem që ti t'i kesh folur secilit nga ne në këtë ditë. Dhe lutem për atë person që ka ardhur këtu sot që nuk di asgjë për vullnetin tënd, që kurrë nuk ka menduar se ti ke ndonjë interes personal në jetën e tij. Që ai të ta dorëzoj ty jetën e vetë sot. Faleminderit që na donë avat. Faleminderit që ti kur nuk heq dorë nga ne. Dhe faleminderit që në çastin që do të largohemi nga kjo jetë në tjetër, Perënditi do të jesh atje sepse ti the. Nuk do t'u lë kur. Dhe as nuk do t'u braktis. Pra ne e themi haleluja sot. Në emrin e Jezusit. Amen.